Në dhunim të misionit të saj dhe deklarat fyese për gjithdo demokrat dhe shqiptar duke ju përmendur barin, e ka quajtur Sali Berisha kërkesën që ambasadorja Juri Kim i bëri bashës këtë të premte për të mbajtur atë jashtë parlamentit. Ish lideri demokrat në nënvizoj në një deklarat në Facebook se do të përmbush misionin e ti të besuar nga zgjesit shqiptar, tuk e lën të kuptohet se nuk do të tërhiqet nga parlamenti. As një shpifje trillima po saim nuk mund të pengoj kur sa liberishën të përmbush misionin e ti të besuar nga zgjesit shqiptar në mbrojtjet interesit kombëtar dhe publik të shqiptarve. Që nga data 19 maj 2021 dhe deri sot pas vendimit të sekretarit Blinken të bazuar në lobimin korruptiv të Edi Ramës dhe George Soros, armikit demokracisë shqiptarve dhe shpifjet e tyre, unë i kam kërkuar dhe i kërkoj sekretarit Blinken të publikoj qdo fakt dokument apo provë që a i ose kush do tjetër në bitok disponon për të faktuar ato që ka shkryuar në vendimin e ti, por deri sot nuk është publikuar as një prov, dokument apo fakt vetëm e vetëm se ato nuk egzistojnë. Berisha kujton se për këtë qështje ka patitur sekretarin Blinken për shpifje në gjukatën koreksionale të Parisit, dërkoj që përstërit ftesën për sekretarin e shtetit për të bërë publike gjithë shkambi dosjen e ti. Deri sot, Departamenti Shtetit me zëdhënësin e ti ka e informuar se sekretari Blinken vendimin e ka të bazuar në raportet të NGO-ve lokale, rajonale dhe ndërkomtare, raportet e medjave dhe raportet investigative antikorupcion të qeverisë shqiptare. Do me thonë, e vendimin sekretarit Blinken është bazuar në raportet e armishve të mi, në NGO të kontroluar nga George Soros dhe raportet e medjave të kontroluar nga qeveria dhe raportet sekrete të Edvin Ramës të papublikuara kur në Shqipëri duke shprehur bindjen se vendimi është një abuzim i pastër me ligjin e Kongresit të Shteteve të Bashkuara përdorimin e tij si arm kundër kundërshtarëve politik të multimiliarderit George Soros dhe mikut të tij të ngushtë Edi Rama, un pavarësisht nga këto, përsëri ftoi sekretarin Blinken të bëj gjithçka publike. Berisha fton më tej sekretarin e shtetit të ndikojt e Kedirama që të votojt në parlament ligjive të ingut të politikanve. Unë duat i rikujtoj zonjës ambasadore se ka gabua rënë me barin që ju përmen demokratve. Në këtë kontekst, shpreja juaj se partje demokratike nuk mund të hajë barë, është një fyërje për shdo demokrat dhe për shdo shqiptar të cilët citatet në gjashme i ka ndëgjuar vetëm në diktatur apo nga ratësist albanofob. Së fundi, nuk e di nëse takimi i sotëm i zonjës ambasadore kim ka në një nëzitje nga denoncimi im i marveshës e dyshim që unjoftua se u arrit në prani dhe me nëzitjen tuaj, midis kuretare se këllegjës, lagami dhe Institutit East-West, që si pas burimeve amerikane drejtojt nga delina Fico. Duke kërkuar mundësisht të bëni transparente këtë marveshje, ju siguroj se si kunder dhe risot do të denoncoj qdo aferë të dyshimt të një cili do dhe pas një hezitim. Shqiptarët e të lirë dhe me dignitet që nuk meritojnë barë por transparentë.